Sirine presin sanksionet të tjera të Bashkimit Evropian në rast se regjimi i Asadit do të vazhdojë të shtypë brutalisht lëvizjen opozitare në vend. Këtë e bën të qartë ministrat e jashtëm të Francës dhe i Gjermanisë, Alain Juppé dhe Guido Westerwelle në takimin e ministrave të jashtëm të BE-s në Sopot të Polonisë. Ata u shprehen për dënimin e Sirisë përmes një rezolute të Këshillit të Sigurimit, si edhe për bashkëpunimin me opozitën. Të premten BE vendosi embargon e naftës me Sirinë dhe sanksione të tjera kundër këtij vendi. Rusia u shpreh kundër sanksioneve të reja të BE-s. Ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov u shpreh se me masa të njëanshme ndëshkimi rrallë zgjidh problemet. Ministrat e jashtëm të Francës dhe i Gjermanisë thanë se Sirine kërcënojnë sanksione të mëtejshme të BE-s nëse regjimi i presidentit Asad vazhdon me këtë sjellje brutale. Pak ditë më parë BE bëri të ditur se vendosi ndaj Sirisë një embargo në importet e naftës në kohën e goditjes së protestave antiqeveritare atje. Bashkimi Evropian bëri të ditur nëpërmjet një deklarate me të cilën njoftoi se embargoja përfshin blerjen, importimin dhe transportimin e naftës dhe produkteve të saj nga Siria. Kombet e Bashkuara vlerësojnë se prej muajit mars e deri më tani më shumë se 2200 protestues janë vrarë nga forcat qeveritare në Siri.